në afro 700 faqe. Gjyqtari I gjykatës së posaçme të apelit, Florian Kalaja, ngre pyetje për mes dilemës kushtetuese. Libri që I vjen lexuesit shqiptar, nisur nga eksperienca e tij e gjatë në sistemin gjyqësor. Nuk lejohet zbatimi I gjykimit të shkurtuar për veprat penale të cilat parashikojnë dënim burgim përjetshëm. Dhe pyetja apo diskutimet që unë ngre e para është, a zbatohet kjo për të miturit? Ndërkohë që kodi I drejtësisë penale për të miturit lejon vetëm dënimin me maksimalisht vetëm me 12 vjet burgim, a zbatohet kjo për femrat në një kohë kur kodi penal ushtarak 98A apo kodi penal civil 931 parashikon që dënimi me burgim përjetshëm nuk është I zbatueshëm për femrat. A mundet që një vepër penale mbetur në tentativë të dënohet me burgim përjetshëm? 15 kapitujt e librit japin sugjerime për zhvillimin e fushës së të drejtës në gjyqësor, por siç thot ai, edhe në ridimensionimin e viktimës në proceset gjyqësore. E kam parë të ridimensionuar viktimën apo kam dhënë sugjerimet besoj të nevojshme për ta quar edhe më tej këtë emancipimin e viktimës si subjekt procedural në procesin penal. Gjyqtari Kalaja shtron dhe përpiqet të shteroj boshllëqe ligjore, por edhe dilema personale që ai gjen në punën e tij të përditshme, duke dhënë kështu një kontribut në sferën akademike të fushës së juridiksionit. Gjyqtari Florian Kalaja ka një përvojë shumë vjeçare në sistemin gjyqësor, si ndihmës magjistrat në gjykatën e lartë, në gjykatën e apelit të Shkodrës e atë të Durrësit.